Seanca e sotme nuk mund të niste në mënyrë më poshtëruese, më provokative, jo ndaj opozitës, por ndaj të gjithë qytetarëve shqiptarë, sepse mesazhi që prania e zëvendës kryeministres përcolli sot për gjithë shqiptarët ishte që vjedhjet skizofrenike, që korrupsioni i Edi Ramës do të vijojë. Sikundër do të vijojnë vjedhjet, jo vetëm me rrugët e florinjta, por edhe me të gjitha ato afera të cilat tani më kanë shpërthyer në dritë të diellit dhe jo më larg sesa sot u publikua edhe fakti që edhe pse një nga biznesmenët e shpallur në kërkim për aferën e AKSHI-t vijon ende të paguhet nga taksat e shqiptarëve. Ky ishte një provokim i ulët i Edi Ramës, një provokim i cili jam i bindur do të ndezë flakën e reagimit qytetar, të cilët nuk mund të poshtërohen nga një çetë kusarësh. Sot, Zeqine Peleshi vendosi të degjenerojë për të disatën herë punimet e parlamentit dhe vetëm për faktin se Edi Rama nuk kishte guximin të përballej me opozitën në parlament, por u fsheh pas fustanit të Belindës. Belinda Balluku duhet të ishte dorëzuar prej kohësh drejtësisë. Dhe kjo në fakt është një sfidë edhe ndaj drejtësisë, asaj drejtësie në fakt pjesën më të madhe të së cilës e komandon me regji Edi Rama dhe që sot mori mesazhin e qartë që kuvendi është kthyer në guackë, është kthyer në, në mburojë, ja dhe i zëvendës kryeministri që firmoste koncesionet, po, kush të arrestohet, po, sepse ai plotëson atë standardin që nuk duhet të jesh 2 metra për të për të futur në burg, apo. Dhe ai provokatori Erion Braçe, apo jo? I cili gjithashtu ata të gjithë aty janë Belinda. Sot në parlament keni parë me sytë tuaj 83 Belinda, të cilët me kartonat jeshil që ngritën sot, japën një tjetër udhë, një tjetër kapitull vjedhjes skizofrenike të Edi Ramës ndaj taksave të shqiptarëve. Ndaj, unë shfrytëzoj këtë mundësi për t'u bërë dhe një herë thirrje shqiptarëve për të marrë pjesë masivisht në protestën kombëtare të thirrur nga opozita në datën 24 janar për t'i treguar kësaj çete që nuk ka zot e jo më Ramaduro që mund t'i shpëtojë. Faleminderit.